Shefi i delegacionit të Bashkimit Evropian dhe ambasadorët e shteteve anëtare të BE-s në Shqipëri kanë dalë me një deklaratë përbashkët mbi zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Ambasadorët bëjnë thirrje që partitë politike dhe kandidatët të përqendrojnë debatet t yre t yre t e tyre te programet përkatëse politike dhe reforma që synojnë të paraqesin për të përmirësuar jetën e gjithë qytetarëve. Në deklaratën e plotë thuhet, shefi i delegacionit të BE-s dhe shefët e misioneve të shtetëve të BE-s në Shqipëri kanë ndjekur nga afër përgatitjet e zgjedhjeve parlamentare dhe fushatës elektorale deri më tani. Nisja fushatës zyrtare është rasti që partitë politike dhe kandidatët të përqendrojnë debatet e tyre të programet përkatëse politike dhe reformat që synojnë të paraqesin për të përmirësuar jetën e qytetarëve. Në këtë pikë kujtojmë rëndësinë e dialogut politik konstruktiv dhe gjithëpërfshirës, siç ilustrohet veçanërisht në konsensusin e në gjatë ndërpartiak që çojnë në marrëveshjen e pesë që shohet politik mbi reformën zgjedhore. Një të afrin duhet frimzoj një fushat lektorale që bazot në respekt në tërsil, dialog dhe vetë përmbajtje, si dhe të shvjedhot në një mënyrë pajsore, pare të rikë, provokuose, apo gjurë rejtje. Zje transparente dhe gjithë përfshirë se të lirat të ndërshme si dhe respektimin rezultatet të tyre janë të rëndësishën për të sigurua legitimitetin asambles dhe qeverisë re. Ne kemi besim se të gjitha institucionit për katës shqiptare dhe aktuat politik do të veprojnë në përputhje me standartit nërkomtare dhe me vendimit e komision që të zgjedhjeve, ne në kurajon qëtëtare dhe shqiperis të ushtrojnë të detën e tyre për të votuar, duke respektuar të gjitha mast kundër pandemis COVID-19, ne mirë për esim për e organizatave shqiptare dhe shqoqëri civile për të vëzhguar fushatën zgjedhore dhe procesin e ditës e zgjedhjeve komunitetin ndërkombëtar po mbështet dhe po monitoron në mënyrë aktive të gjithë procesin e përgatitjes dhe kryerjes së zgjedhjeve para së gjithash përmes misionit të Odirit, po ashtu delegacioni i BE-s dhe ambasadat e shtetëve anëtare të BE-s do të vizitojnë një numër të madh vendvotime shtitën e zgjedhjeve në qendrën e vendosmërimit në Shqipërinë në rrugën e pranimit të saj në Bashkimin Europian.